And we are now continuing with the panel connected to the media situation in Albania. It's a tradition of the Southeast Europe Media Forum that we have each year at the opening a local discussion about media situation in the host country. And I would like to use this opportunity also to thank to our partners for this event, especially the Konrad Adenauer Foundation and the Central Reopening Initiative for doing this event, and also to thank our local partner in Albania, the Albanian Media Institute, for the support for this event. Now we are continuing with the discussion about media situation in Albania. And because I like to do my job easy, I will ask each person sitting here to introduce himself, herself, and then we will start with the discussion and with questions. So maybe we can start a short introduction, your name and from media from which you are coming. And I will ask everyone to do a small introduction, and then we will start with the discussion. Thank you. Good evening, everybody. .al, not to be confused, no connections with the politico.eu. Thanks. My name is Ilva Tare. I have recently been appointed head of news at Euronews Albania that will be launched beginning of next year. So my name is Jonila Godole. I'm teaching in the University of Tirana in Department of Journalism, and I'm the director of the Institute of Media, Democracy and Culture in Tirana, and a former journalist. Përshëndetje gjithëve, unë jam Klodiana Lala, gazetare në televizionin News 24. Mbuloj çështjet e kronikës zezë dhe gjyqësorit. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Aleksandër Qipa dhe kryesoj Unionin e Gazetarëve Shqiptar, një organizatë më masive dhe më aktive në realitetin e sotëm të organizimeve të komunitetit profesional të medias. Thanks a lot. And I think we should start according to the agenda with the names. So I will start with Mr. Chipa because he is the representative of a journalist association union here in Albania. You have members, you know the media situation in Albania very good, and especially there are a lot of problems that journalists have in the daily work. Can you give a short overview and presentation, Mr. Chipa, how you see the situation of media in Albania today, and is there hope that it will be maybe better, or how you see it for the future? Please. Faleminderit. Së pari do doja të paraqisja disa statistika që lidhen me një perceptim më të drejtë për realitetin dhe skenën mediatike në Shqipëri. Aktualisht në Shqipëri rezultojnë të punësuar rreth 6200 persona në gjithë spektrin medial të vendit dhe në mënyrë të veçantë një zhvillim intensiv rekrutimesh po vihet re në mediat e reja të Shqipërisë. Nga gjithë ky numër prej 6200 punonjësish, rreth 2300 janë gazetarë të cilët punojnë në të gjithë spektrin medial, në strukturat e njohura tradicionale të mediave, pra në strukturat redaksionale të mediave tradicionale, dhe një pjesë e tyre, madje në lëvizje intensive për çdo muaj, është e rekrutuar në mediat e reja. Përgjithsisht kjo shifër ndryshon në harkunkor të 3 muajve në mënyrë të konsiderueshme. Një ndryshim i cili shënon rreth 100 gazetarë të rinj dhe natyrisht edhe të moshave të tjera me përvojë profesionale më shumë se 5 vjeçare në spektrin e mediave të reja online të vendit. Nga indeksimi i periodik që Unioni i Gazetarëve Shqiptar, që bën përmes strukturave lokale të tij, na rezulton që lëvizshmëria e punonjësve në media në Shqipëri është një fenomen i konsiderueshëm dhe i ndjeshëm. Mesatarisht janë më shumë se 50 gazetarë, të cilët ndryshojnë vendin e tyre të punës në harkunkor të 3 muajve. Nga ana tjetër, një ndër shqetësimet më të përhershme, të gangrenizuara do të thoshja unë, në realitetin e medias, është ai që lidhet me pozitën sociale të gazetarit dhe gjendjen sociale të gazetarëve. Është e vërtet që në Shqipëri, fatkeqësisht në harkunkor të 27 viteve, mungon një praktik
e institucionalizimit të marrëdhënieve të punës, një praktikë e cila do të duhet të updatojë në nivelet e institucioneve që ndjekin atë që ne konsiderojmë legjislacionin e rregullimit të marrëdhënieve të punës dhe organeve dhe organizatave vetë rregulluese të raportit social në të ashtu quajturin partneritet social brenda sektorit medial të vendit. Ka vetëm 2 raste në harkun kohor të 10 viteve të fundit të negocimit të kontratës kolektive të gazetarëve dhe këto përpjekje kanë ngelur sporadike, kanë përfshirë 2 ose 3 media kombëtare të vendit dhe në spektrin tjetër medial, në mënyrë të veçantë në media tradicionale, kjo është një betejë e dështuar dhe e pasuksesshme. Nga ana tjetër, është një nga problemet më serioze që në gjithë skenën mediatike të vendit, në nivele kompanish mediatike ose ente mediatike, po edhe operator mediatik, mungojnë përpjekjet e brendshme për vetërregullim dhe organizim sindikal të punojësve të medias dhe në mënyrë të veçantë të organizatave dhe redaksive të gazetarëve. Kjo e evidenton dhe e shënon dhe liston Shqipërinë në indekset periodike vjetore të lirisë së medias si një nga vendet me problematika të theksuara në fushën e rregullimit dhe në fushën e vetërregullimit. Një problem i dytë që në këndvështrimin tonë si Unioni i Gazetarëve Shqiptar është vërtet serioz, ka të bëjë me problemet deontologjike, të cilat natyrisht janë shqetësim i përhershëm edhe në ballafaqimin me opinionin publik, me audiencat, me lexuesin në të 2 format e shfaqjes së tij, aty virtual përmes mediave profesionale dhe mediave si opsion i ri i mediave tradicionale, ku në mënyrë të konsiderueshme pjesa më e madhe e gazetarëve me një karrierë më shumë se 10-15 vitesh ushtrojnë profesionin e tyre në përditshmëri. Aspekti i tretë, dhe këtu do të doja që edhe në emër të organizatës së cilën e drejtoj, por edhe përmes këtij forumi të rëndësishëm, të shpreja një shqetësim që është prezent dhe që meriton të pasoj me solidaritetin e organizatave të gazetarëve në rajonin tonë ballkanik, por që në mënyrë të drejtë për drejtë duhet vendosë në lëvizje edhe institucionet politike të vendeve të rajonit. Siç e dini, 2 vjet më parë, në realitetin e marrëdhënieve shqiptaro-greke dhe sidomos në mediumet e të 2 vendeve respektive, troqi vëmendjen shpallja non grata e një gazetari profesionist të Shqipërisë, siç është kolegu Marin Mema. Pati disa reagime nga organizatat tona të gazetarëve dhe në mënyrë të veçantë me një konsistencë reaguese, Unioni i Gazetarëve Shqiptar kërkoi nga autoritetet diplomatike respektive, qoftë të Shqipërisë dhe qoftë të Greqisë, të jepeshin arsye zyrtare për ndalimin dhe shpalljen person non grata të një gazetari. Ky është një rast i rrallë në relacionet e fqinjësisë të Shqipërisë me Greqinë në mënyrë të veçantë, por edhe me vendet e tjera të rajonit. Unioni i Gazetarëve Shqiptar konstaton me shqetësim të konsiderueshëm se në periudhën e fundit, sidomos të vitit 2018, na rezulton që një pjesë e kolegëve, të cilët janë të artikuluar për relacionet e fqinjësisë shqiptaro-greke, për marrëdhënie diplomatike, për çështje që trajtojnë prezencën e minoritetit grek në Shqipëri, por edhe të kategorive të njohura në relacionet e lëvizjes emigratore midis 2 vendeve, që në mos janë persona zyrtarisht të shpallur të padëshirueshëm, ndeshin në procedura të kontrollit bezdisës në pikat kufitare kur ata duan të lëvizin për arsye dhe motive profesionale. Kërkojmë nga organizatat dhe natyrisht edhe nga SEEMO të verifikohet një shqetësim i tillë dhe natyrisht të mos pengohen gazetarët, sepse në dijenin dhe në shqetësimin tonë më të freskët, pas ngjarjeve dhe episodeve që u përcollën në pikën jugore të vendit, përkatësisht në qarkun e Gjirokastrës, është një territor administrativ i cili fqinjëron me Greqinë administrative. Gazetarët shqiptar që raportuan nga një veprimtari me sens dhe përmbajtje të evidentuar nacionaliste greke, u përballën me agresivitetin e personave të ardhur nga Greqia dhe me përfaqësues politik
madje nuk mungonin edhe eurodeputet, për të mos zhvilluar në liri të plot dhe në të drejtën e tyre raportuese raportimin për mediat e Shqipërisë, gjë që shkaktoi incidente. Ne apelojmë që situata të tilla dhe indicje të cilat praktikisht e prishin harmonin midis komuniteteve profesionale, agresojnë lirin e raportimit dhe krijojnë tensione të panevojshme, të mund të përballen me një reagim solidar nga organizatat e gazetarëve në të gjithë rajonin tonë. Është një mënyrë solidare e cila do ta bëjë edhe më të potencuar atë që ne e konsiderojmë organizim dhe liri të bashkimit të një komuniteti profesional që të i kalon dhe ka përcen etnit, shtetet dhe natyrisht edhe rajonin të cilit i përkasin. Këto kisha menduar në adresimin tim. Faleminderit. Thank you, and thank you also for the last information. I must say, again, I'm repeating it for always, freedom of movement for journalists is the basic of work for the journalism. It's also the basis of behaving of every country to leave journalists to move free from country, to be free. And for sure, every case, when there are some problems, is a case where we have to take it in concern and to check what happened and how to be solved. But in general, and in rule is easy, the journalist, independent from the political view, independent from the media for whom she or he works, must have a freedom of movement. And this is especially important in our region of Southeast Europe. And always when there's a case, we are very taking it in concern and we are reacting. So it's very important that also Albanian journalists can move in all countries in the region and all parts of the region of Southeast Europe and in Europe, in whole Europe, free. So I will stop at this moment, but later maybe we'll speak more about this case also. I will give now the word to Mr. Dervishi, who is a long-year journalist, editor, and so on. Now he's working for for the public radio and television. So Lufti, if you can start with your short presentation, please. So the only good news that I can give is that my presentation will be short, or very short, because it's very difficult to stand in front of the wise audience and before the reception. If you'd ask how is the situation of the media in Albania, with one word I would say good. But if you'd ask for two words, I would say not good. Why it is good? We have 56 TV stations, 200 cable TVs, 700 portals, 2 million Facebook accounts open in Albania, still 22 daily newspapers. And talking about geography, Albania is, as it has been decided by great powers in 1913, last century, small country, 1.8 million inhabitants. So, considering those figures, one would expect that the mortality rate would be rather high. But that is not the case. We still have here like 9 TV channels, 24 hours news format. We have Top News, City News, Sky News, Aero News, soon, hope, Ora News, News 24, Fax News. And the predominant question of the day is, where is the news? Certainly we have a lot of information, but we have less and less news. We don't have journalists in prison, we don't have journalists in court, we don't have journalists in police detention, but what we lack is mostly critical journalism. We have one of the best laws on access on information, and that is good. What is not good is that the law, this law is not really implemented. We have 2,500 journalists, as Alexander was mentioned previously, and the question is, most of them don't have a regularly working contract. So we have
a market, and that is good. But what is not good is that does not function according to the market rules. So media is more understaffed, and they really don't produce or edit, but just compile or just go live. We have a very good code of ethics, but mostly on papers. And if we compare the previous conference in 2009 in Tirana, there are new things. The game has changed. More and more now we talk about the alternative facts, post-truth and version of truths, or 50 shades of truth, you name it. We have fake news, conspirative theories, which are very good because in this complex and modern world, they give very, very easy explanations for the questions why things are messed up. We have cyber extremism, we have citizen journalism, and I don't know how it is in the other countries in the region, but we are living in a day where the message and messenger is one. We have political leaders reporting for themselves. They have their own TV channels, their own means of communications, and traditional media is just repeating or enforcing their message. Some of the participants here probably might recall a famous movie by Akira Kurosawa, the Japanese author. The film is in the 50s, and it's a recount of 4 people telling different versions of a story of a murder and a rape. And this movie, if you watch the news bulletins here, it's a vivid reminder how can be 4 different versions of truths for a very obvious story or event. Talking about the relationship between media and politics, it's like Siamese brother. When one sneezes, the other is coughing. The thing which we are lacking is critical journalism, investigative journalism, fact-checking, and consumer approach. So due to the lack of the human resources and financial resources, media finds it very easy to focus on leaders and institutions. From Monday till Friday, which is tomorrow, in the prime time, in most of the, not most, but almost all TV channels, you will see the political talk shows in the prime time because they are cheap, cost-effective, and a shortcut of the media owners to strike deals with the person in power. So this approach of towards leaders and institutions and not towards the issues and people, it's what is a disease of the Albanian media. But the future, there is room for optimism because some pessimists say that things can't go worse. But I'm optimist. I think that there is still room for going worse. Thank you. Thanks a lot about this positive view. Little joke, but because of the situation, we will have later also a case that happened this year where the international community was very concerned about what happened in Albania. But before speaking about these attacks and so on, we will have now a person who is a researcher, Jonila Godola, and I will ask you to give a short overview about how you see. Ok, unë do të vazhdoj në shqip atë prezentimin tim. Natyrisht jam pak në siklet këtu mes kolegëve të mi, të cilët janë
janë gjithë kolegë dhe miq të nderuar të medias, pra janë aktiv në media. Ata punojnë për median, jetojnë për median, por jetojnë edhe prej medias. Në rastin tim, duke qenë që jam më shkëputur nga media, do vazhdoj këtë po të mendimin kritik të Lutfiut, edhe pse ishte për të ardhme, dhe në fakt unë do të mbetem tek ajo e ardhme me frikën, me atë dëshirën dhe me pyetjen e madhe, do që do ta nis këtë po them prezantimin tim shumë të shkurtër, me pyetjen e madhe sa i ka shërbyer demokracisë në fakt media dhe gazetarët në këto 28 vite dhe në mënyrë të veçantë në këtë po themi 10 vjeçarin e fundit, në mënyrë që të shohim edhe çfarë do të jetë më vonë. Kur unë dhe kolegët e mi e filluam gazetarinë në fillim të 90-s, nuk i dinim shumë nga termat, të cilat sot janë i din të gjithë studentët që vinte ne që në semestrin e parë të gazetarisë, watchdogu, garantuesi i interesit publik, pra media si garantuesi i interesit publik e kështu me radhë. Këto nuk i dinim, por ajo që ajo që në mënyrë intuitive kuptonim atëherë, me një lloj idealizmi që na jepte në radhë të parë mosha, që ishim të rinj, po në radhë të dytë na jepte edhe periudha ku ne filluam gazetarinë, që ishte rënja e regjimit komunist dhe shpresa që tani do të vendosej, le ta themi, demokracia. Atë që ne menduam atëherë, pra atë që ne mendonim që ishte profesioni jonë, edhe pse nuk ishim fare një formim gazetaresk as trajnime, si ato që kanë sot gazetarët, nuk ishim as kanale në internet për të parë burime të tjera, por ajo që mendonim ishte që përmes raportimit ton në thellësi, aq sa përpiqeshim atëherë, t'i shërbenim interesit, t'i shërbenim publikut dhe interesit publik, duke qenë në një farë mënyre duke zbuluar, le ta themi, atë të ashtu quajtur biznes të qeverisë, pra të gjitha gjërat që gjithmonë qeveritë që janë në pushtet nuk duan që t'i tregojnë. Pra kështu e kuptonim ne atëherë gazetarinë si një mision, e cila duhet të luante rolin e vet për të informuar qytetarin, i cili në një Shqipëri që sa vinte nga komunizmi ishte akoma i fiksuar pas propagandës së medias. 10 vite më vonë, diku nga vitet 2000 dhe sidomos nga fundi i 90-s, kur nisi zhvillimi i mediave të reja dhe i mediave private, domethënë mediave të reja që ishin private në atë kohë, pati shumë shpresë, ne gjithë patëm shpresë që me zhvillimin e teknologjisë në ato media që ishin atëherë në shtypin e shkruar dhe pastaj dhe në mediat audiovizive, do të rritej dhe cilësia. Në fakt, ja ku jemi sot këtu, 28 vite pas rënjes së regjimit komunist, dhe kemi një titull interesant sot, pra jemi në një konferencë e cila flet për rritjen e përfitimeve, po le ta themi, dhe të transparencës në tregun mediatik. Në fakt, ne mund të flasim vetëm për përfitime që media ka pasur në gjithë këto vite, unë nuk e di çfarë rritje tjetër mund të kemi shumë se sa kaq, sepse rritja e përfitimeve ka qenë në fakt në kurisë të cilësisë. Nëse do ta shohim në mënyrë të veçantë se çfarë ka bërë media, ku është media sot, ajo që shoh unë, domethënë, se ku është media sot, ne shohim një media e cila kontrollohet, pra një përmbajtje mediatike e cila kontrollohet jo më nga gazetarët, pra ka vite që nuk është më në dorë të gazetarëve, por është në dorën e pronarëve të mediave dhe të agjendave të ndryshme që ata kanë, që mund të jenë agjendat një për ruajtjen, për mbrojtjen e bizneseve të tyre dhe për zgjerimin e tyre, pra për rritjen e fitimeve akoma të vazhdueshme të bizneseve të tyre, dhe e dyta për agjendat më të fshehta që mund të jenë agjendat politike dhe ekonomike. Pra është një media e cila në fakt ne e quajmë akoma media, por është një media që i është dorëzuar, po themi, agjendave politike dhe agjendës së biznesit. Do që për fat keq, pra interesi pronarëve të medias është ai që përcakton sot atë që opinionin publik shikon, lexon në media, sikurse kolegu im Lutfi e tha me shumë të drejtë, duke përdorur efektin Rashomon që kemi pasur atëherë tek Akira Kurosawa, pra janë realitete të ndryshme që jepet nga media të ndryshme me agenda të ndryshme ditë për ditë për gjëra të cilat publiku dhe për fakte të cilat publiku i sheh dhe i prek ditë për ditë. Media dhe gazetarët për fat keq janë vërë delegues në një betejë mes grupeve rivale politike dhe ekonomike sot. Një gjë tjetër që nuk ka qenë pozitive në zhvillimin e medias është
me gjuhën e vet, me raportimin e vet, media ka mbjell më shumë armiqësi, do thosha unë, në këto 28 vite deri sot se sa një konsensus në shoqëri. Ka mbështetur me mënyrën se si raporton dhe me mënyrën se kujt ja ofron skenën e saj, po themi, skenën e saj televizive ose skenën e saj qoftë edhe në median e shkruar dhe ato online, ka mbështetur gjuhën e urrëties më shumë se sa ka promovuar një besim social, the social trust, që do të ishte shumë e rëndësishme për shoqëritë si Shqipëria, që janë shoqëri, po themi, postkomuniste, të cilat akoma vuajnë nga traumat e së shkuarës. Dhe të them të vërtetën, pa dashur që të bëhem provokative këtu, por duke e parë në këtë kontekst media, do thosha që media jonë, dashur pa dashur, është kthyer në lëvizjen e saj dhe në punën e saj që bën në një forcë gati antidemokratike me atë që bën, duke kontribuar në rritjen e një qëndrimi mjaft cinik në mënyrën se si duhet mendojmë për politikën, se si duhet të kemi qëndrimet tona kundrejt qeverisë dhe të tjerëve, dhe për mendimin tim, nëse kjo do të vazhdojë kështu, i bashkojmë skenarin shumë pozitiv të Lutfiut, nëse kjo do të vazhdojë kështu, për median nuk po diskutohet më për median, këtu po diskutohet për demokracinë, se ku do shkojë kjo gjë. Pra unë shoh vetëm një dobësim të vazhdueshëm të demokracisë. Kjo çfarë sjell, përse mendoj domethënë se kjo e dëmton demokracinë me kalimin e kohës, kjo media e kapur që ne kemi, dhe një media e cila e ka harruar profesionalizmin e vet duke u vendosur në shërbim të agjenave të tjera. Mendoj që dëmi më i madh i shkaktohet publikut, i shkaktohet qytetarëve shqiptar, për sa i përket, po themi, besueshmërisë, jo vetëm te media, të cilën e ka humbur prej kohësh, por edhe tek institucionet demokratike, të cilat në fillim të 90-s, në kohën kur unë isha gazetare, të paktën të gjithë kishim pak më shumë besim se sa kemi sot. Dhe si rezultat i gjithë saj panorame, le ta themi, unë nuk e shoh krejt të natyrshme që ne sot përballemi me një shoqëri e cila është apatike, dhe me një media të tillë besoj që apatia e shoqërisë sonë do të vazhdojë që të rritet dhe kam frikë se demokracia do të vazhdojë që të dobësohet. Shumë faleminderit. Thanks a lot. Now we're coming to a point, also emotional point, because always when a journalist is attacked, it's also emotional thing. It's a very personal thing. And we had this year an attack on a journalist here in Albania, where the international community was shocked when it happened. More clear to say it was an attack on the home of her parents. And I would invite Ms. Lala to say first how the day was when that happened, how it was for you to learn that somebody shoot on the home of your father, of your parents, and how did it change, or did it change your work since then, when this happened? And of course, about the media situation and especially the role of investigative journalism in Albania, but this personal element will be, for the beginning, very interesting for me. How you feel after everything what terrible happened? Faleminderit zoti Vujović, sigurisht, në fakt nuk do doja të ndalesha shumë gjatë, por sigurisht ka qenë një moment i vështirë. Unë edhe familjarët e mi mendoj se tashmë jemi duke tejkaluar këtë pjesë, pa diskutim fakti që ndodhem këtu përpara jush do të thotë që unë jam e vendosur për ta ushtruar këtë profesion, derisa ta shoh të arsyeshme që do t'i shërbej opinionit publik. Pa diskutim që gjithsecili nga kolegët e mi po t'ishte një situatë të tillë, do të kishte të njëjtën ndjenjë frike mbase në momentet e para, ashtu si dhe unë, pavarësisht arsyeve. Por në fakt, kur ju më bët ftesën për të ardhur në këtë panel, me thënë të drejtën, mendova një moment dhe u friksova dhe thash, a jam unë njeriu duhur dhe gazetari duhur për të përfaqësuar të gjithë gazetarët e terrenit, dhe si mund ta bëjmë këtë më së miri. Që do të thotë, e kam tejkaluar atë ngjarje dhe nëse ju më lejoni, dua të evidentoj disa problematika që unë has në përditshmërinë time. Punoj prej 15 vitesh, kam mbuluar gjatë gjithë kohës çështjet e kronikës së zezë, krimit organizuar, gjyqësorit e tjerë. Dhe në fakt dua të ndalem pikërisht edhe të flas edhe në emër të kolegëve të cilët punojnë në terren. E nisa sot ditën me një bisedë me një mikun tim dhe dua ta ndaj me ju këtë histori, cilin e pyeta
si e shikoni ju median? Ai më tha e shikoj median si ai zoti që e blen qenin dhe vendos tek dera e shtëpisë së tij për ta ruajtur. Dhe në ditët e para, qeni le dhe i zoti është shumë i gëzuar, sepse shikon që ka bërë një bleje të mirë, pra ka bler qenin që i duhet për t'i ruajtur banesën e tij. Por pas sa ditësh në deri troket një mik. Edhe në këtë moment qeni le sepse shikon si njëri që mund t'i grabis shtëpinë. Ai e godet dhe i thot nuk mund të lehesh sepse ky është mik i familjes time. Dhe kjo gjë përsëritet disa herë. Dhe në momentin që vjen hajduti i vërtet, qeni nuk le sepse ka frikën e të Zotit. E ndava këtë histori për të thënë që gazetarinë në Shqipëri më shumë se gjithçka tjetër po e shkatron vetë censura. Që do thotë shumë gazetar, duke parë se në çfarë habitati jetojnë, shpesh nisin të rrëmojnë histori të bukura dhe që mund të ndryshojnë shumë çka në jetën e qytetarëve shqiptar, por më pas vetë censurohen dhe thonë përse ja vlen ta marr përsipër rrezikun, përse të riskoj veten dhe familjarët e mi, kur në fund fare në finale unë do të marr një pagë, e cila nuk do të më mjaftoj për të përmbushur nevojat e mia. Dhe këtu dalim tek ajo pjesa që unë dua ta prek dhe ta prek shumë në fakt, që janë kushtet e gazetarëve. Prej 15 vjetësh shikoj që ndryshon gjithçka, teknologjia, ndryshojnë kryeministrat, ndryshojnë presidentët, ndryshojnë drejtorët, ndryshojnë prokurorët, gjyqtarët, por një gjë mbetet e pandryshuar, kushtet e gazetarëve. Unë kam kolegë të mi të cilët nuk e fitojnë dot jetesën edhe pse punojnë deri në 15 orë në ditë. Kanë paga qesharake. Nëse unë ju them që paguen vetëm $200, ju do të habiteshi. Por në fakt ky është realitet shqiptar. Dhe duke që nuk u fite mbi jetesës, janë edhe të demoralizuar, mendoj, për të bërë punë të mira dhe për të bërë gazetari cilësore. Një gjë tjetër që dua ta theksoj lidhet pikërisht edhe me faktin që në pjesën ndërmuese ne kemi media që nuk paguajnë gazetarët prej muajsh. Dhe çfarë mund t'i kërkoj unë një kolegu që të ndaj me të një histori apo të punoj për një histori, kur ky gazetar ose ky koleg ka muaj të tërë pa marrë rrogën. Me çfarë të jetoj? Sigurisht që duhet kemi parasysh edhe një pikë tjetër, besoj kolegët më kuptojnë, unë jam shumë e drejtë për drejtë dhe dua ta evidentoj dhe këtë gjë. Lidhjet e krimit, politikës edhe biznesit janë bërë shumë të forta vitet e fundit. Që do të thotë, ne kemi pronar mediash të cilët janë ndërtues, që marrin koncesione, marrin tendera, dhe në këtë kuptim shpesh nuk kanë interes që historitë e gazetarëve të cilët rropaten për ditë për t'i gjetur dhe për t'i zbuluar, shpesh e shohin veten, domethënë përfundojnë në koshin e plerave, më vjen keq ta them këtë gjë. Këtë kuptim, ky trinomi politik, biznes, krimi organizuar, mendoj që po i bën gjithashtu një dëm shumë të madh të gjithë mënyrës se si po bëhet gazetari. Pa diskutim, pastaj kam një kritikë shumë të madhe për të gjithë ata njerëz që mendojnë se mund të bëhen gazetar, duke patur thjesht një kompjuter me vete. Të gjithë ju e dini, jeni profesionist, të jesh gazetar do të thotë që të punosh pa orar, të punosh pa bërë pazare dhe kompromise, të punosh edhe në kushte të vështira, të përballesh edhe me rrezikun. Dhe në këtë kuptim, fakti që fake newsi ose lajmi rremtë në Shqip nuk polarizon kaq shumë lidhet pikërisht me faktin se këtu është ngatruar misioni gazetarëve të vërtet, të cilët për fat të keq numërohen me gishtat e dorës, me ata njerëz që mendojnë se mund të bëjnë gazetari duke u fshehur pas WhatsAppit, Viberit edhe tastierës. Këto janë problematikat që unë doja të theksoja, uroj të kem qenë ezauruese dhe uroj të kem përfaqësuar mirë kolegët e mi, të cilët dua ta them edhe faktin e fundit, zoti Qipa foli për 6200 punonjës mediash, gazetar, nëse më ndihmon zoti Qipa, por me keqardhje unë vrej në terren që numërohen me gishtat e dorës gazetarët që dalin të paktën në fushën që unë mbuloj, mund të numërojnë base vetëm 10 të tillë që ndjekin seanca gjyqësore, që mbulojnë ngjarje të bujshme dhe nuk e di ku janë 6200 gazetarë. Nëse Jo, ka një saksi. Okay. Unë thash për 6200 punonjës në gjithë
skenën mediatike të vendit. E kuptoj. Okay. Nocioni i punonjës me gazetar. Okay. Po gjithsesi e vrej me shqetësim faktin që ka shumë pak gazetarë të cilët dalin në përditshmërinë e tyre në terren edhe mendoj që kjo pastaj minon jo vetëm cilësinë, por edhe besueshmërinë dhe gjithë spektrin e gazetarit. Faleminderit. Thanks a lot. Next speaker will be Mr. Lela. So, Alfred Lela, please. Faleminderit zoti Vujovic. I'm going to be speaking in Albanian. Faleminderit dhe tuesve, sepse unë përfaqësoj atë që konsiderohet një media e re, një racë e re në Shqipëri, por në vrapësi për të kapur fatkesisht të metat e medias së vjetër. Pra, unë jam një gazetar i ri i medias së re dhe një gazetar i vjetër i medias së vjetër, i medias tradicionale, duke qenë se kam punuar më shumë se një dekadë në median tradicionale dhe këto 2 vitet e fundit jam në domenin .al ose si që quhen këtu në Shqipëri portale, ndoshta edhe rajoni me këtë emër i njeh. Ka megjithatë pavarësisht asaj që duket si një tunel pa dalje dhe me errësirë gjithandej, kjo edhe kur vjen nga zëri më i kthjellë, që është zëri që vjen nga terreni i koleges Lala, ne na duhet të shohim edhe në këtë pamje të errët, na duhet të shohim një shpëtim, edhe pse edhe unë vetë kam më shumë kritika se sa që i bie t'jenë edhe kritika për veten. Ndërkohë që po shihja titullin e konferencës, sloganin e konferencës, të mendosh jashtë kornizës, të jesh edhe përfitues dhe transparent, nuk rria pa i thënë vetes, pa i shqiptuar vetes një cinizëm, i cili ka të bëj me faktin se në Shqipëri në fakt nuk ka kuti dhe nuk ka korniza. Kështu që je gjatë gjithë kohës jashtë tyre, përtej tyre. Dhe ndoshta slogani ose titulli duhet përmbysur dhe duhet thënë këtu te ne, në realitetin e peizazhin tonë mediatik, duhet të fillojmë të mendojmë brenda kornizave, brenda kutisë, që do të thotë një kthim tek rregullat, që do të thotë një kthim tek ABC-ja, që do të thotë një kthim tek parimet, një kthim tek bazikja. Megjithëse duket se kemi ecur shumë, kemi evoluar shumë dhe jemi shumë përpara dhe sërish për ta lidhur me atë që tha kolegja Lala, gazetarinë e Viberit, tastirës kompjuterit, etj. Këto sigurisht duhet të bëjmë dhe këtë dallim, duhet ta fillojmë nga vetja, duke thënë që këto të meta që janë të sektorit janë dhe të metat tona, janë dhe të metat e mia. Pra ne nuk mund të jemi predikuesit pa qenë zbatuesit. Ky është një kufi që ne duhet ta prekim të paktën me fjalë. T'ja njohim vetes, t'ja pranojmë vetes këtë të met, të paktën duke shqiptuar, paktën duke e thënë. Problemi i qëndësishëm, thelbësor, i madh i medias në Shqipëri sot sipas meje, nuk është tek vetë shndërrimi, domethënë kalimi nga media tradicionale tek këto të rejat, po është se shndërrimi po ndodh nëpërmjet të njëjtës përcjellje, nëpërmjet të njëjtit infeksion. Dua të them që problemet e medias së vjetër janë duke u përsëritur pik për pik dhe duke u shumuar tek media e re. Pra media e re nuk është pjellë, duket sikur është pjellë e evolucionit, duket sikur është fëmijë i revolucionit, por nuk është asnjëra as tjetra. Në fakt është një përsëritje e shumuar, e shumëzuar, çka e bën pothuaj skizofrenik realitetin. Pra e bën atë kërkesën ose thirrjen për të kërkuar një zgjidhje edhe më të hetshme.
Unë jam përveç se gazetar, unë jam dhe lektor në Universitetin e Tiranës dhe unë kam këtë problem me studentët, për t'ju shpjeguar studentëve se çfarë është në fakt, çfarë ndodh në terren, në realitet, çfarë është media, çfarë janë gazeta, çfarë janë portale, çfarë është media re, çfarë është media vjetër, cilat janë parimet, dhe duke u treguar i ndershëm me ta për t'ju dhënë natyrën e peizazhit mediatik ashtu siç është. Sepse ata nuk do jenë student për gjithmonë, do të dalin nesër, do të gjejnë punë, do të bëhen gazetarë dhe sigurisht do ta kujtojnë, po themi, mashtrimin apo spekulimin tim. Dua të them se ne duhet jo vetëm ta bërtasim ose ta shpjegojmë ose të themi se ekzistojnë këto metat medias, por të shohim edhe pjesën tonë në to. Cilat janë të metat? U cekën këtu pak a shumë, censura, sigurisht është e madhe, autocensura, pronësia e medias e cila nuk është e gazetarëve, por është një pronësi që vjen nga industritë tjera që nuk kanë lidhje me mediat, janë konfliktet e interesit nga më të ndryshmet, mos shkëputja nga politika, etika, shkeljet etike, lufta për konkurrencë, lufta për klikimet, edhe kjo është një gjë që është e jona më shumë se është e pronarëve, fake news, apo qoftë dhe faktet alternative, dhe gjitha kufizimet që vinë prej kësaj liste gjatë, çka sigurisht ne si gazetar profesionist me të meta, që janë amatore të metat, na bën të kthehemi edhe një herë tek ABC-ja, na bën të detyrohemi ta përkufizojmë veten. Çfarë jemi, çfarë bëjmë, pse bëjmë, për kë e bëjmë dhe për kur, për deri kur shpëtojmë ose kur e zgjidhim këtë problematikë. Më kujtohet një shprehje e Ivan Krastevit, që në internet të gjithë janë shumicë. E them këtë sepse mediat e reja, shumimi për të cilin fola, përveç shndërimit kanë edhe këtë betejën e asaj që mund të konsiderohet se quhet demokracia në internet. Një demokraci që ka në fakt totalitaritetin e vet. Dhe në këtë internet ku gjithë janë shumicë, gazetaria, fatkeqësisht gazetaria e mirë është duke u bërë pakicë. Dhe kjo është një thirrje që mund të tingëlloj, nuk po them e pashpresë, por e çuditshme. Gazetaria ose gazetarët duhet të mbrohen si pakicë. Domethënë duhet të kenë të drejtat e një pakice. Dhe si bëhet kjo pakicë shumicë, sigurisht nuk kam një përgjigje, nuk mendoj se e konsumoj dot këtë pyetje, që më duket e vështirë. Dhe me këtë, me kaq, dua ta mbyll duke ju falendëruar për vëmendjen. Faleminderit. Thanks, Alfred. Before we continue with Ilva Tare, just, dear colleagues, if someone of you has a question to the colleagues here from Albania, especially asking international colleagues, journalists, we will have a chance after next presentation. You should show your hand if you have any question about media situation in Albania. And now, Ilva, please. Well, be ready for the questions because I'll be as brief as I can. Really short. I had prepared some things to share with you, but my colleague said almost the main problems, struggles, challenges that we're facing. So I'll keep it short and simple. Can you help me and turn your heads and look how many cameras are left, please? Join me. One, none. I think that's of the conference. I don't think it's a media. That is what happens here.
every day. If there is a conference on climate change and there is a politician, the politician is asked about the intern minister, and then the cameras are left. Are leaving the event. If there is a conference on waste management, the media is there only when the politicians are present. And then they go to prepare the next story. In the end, the news edition is filled with what the politicians have said, and mainly with stories that cover the boulevard and the main ministries. The rest is not there. I think media here in Albania has lost citizens, their interests, and do not talk to them, does not talk about them. And I see this as the biggest problem right now. I'll close with a remark that I was looking for some research before to come in this event, and I found the Eurobarometer 2018 with a finding that surprised me, and not for good. Well, I wasn't surprised for good, because Albania had the largest proportion of citizens with high trust levels in media, followed by Nordic European countries. Whereas in Malta, Macedonia, Serbia, and in the UK, the majority of the population does not trust the media. I'm surprised with Albanian public, because I do believe media is in dire conditions, the trust is in low levels, and we can and we should do much better. Thank you. Thanks a lot. Just to have showed, thanks, yes. So, is there any question from colleagues to colleagues? Or if there's no question from colleagues, then I will ask some questions. Yes, please. Maybe the microphone, and if you can change just your name and where you're coming from. Yes, my name is Sabina Castelfranco, and I work for CBS News. And Ilva, the question is for you. I wanted to know, are you going to be implementing changes at Euronews? That's my hope. And I think we are structuring a plan to give importance to people's voice and their interests. Thank you. If there will be some other questions, you can just show the hand, but I have two questions to everyone here. One question is a practical from the daily work. It's the question of access to information. We know that the regulations are good in Albania, and one of the best laws, if you like, worldwide. But in the practice, there are a lot of problems in implementation. And the question is, especially for those dealing with investigative journalism, but also editors and all colleagues sitting here, did you have this experience and problems to get information? Do you have this problem from the authorities to get information? And how are you solving this problem? That was the first question to everyone. And the second is, the question that was mentioned, the topic was, of course, self-censorship. Self-censorship, the time of all censorship, I think it's past, but self-censorship is a big problem, not only in Albania, in many countries. I would say in every country today we have some form of self-censorship. But maybe because people who are part of this self-censorship, journalists who are doing self-censorship, they don't like to speak about that. But maybe if you can give some examples, if you know some colleagues who are doing this, maybe to say the reason why they're doing this. If you have, maybe if you know some journalists where you say, yes, she or he is doing the self-censorship, to give the explanation why. Is it always, they say, the pressure directly from the owner, or is it coming from politics? What are the reasons why journalists are doing the self-censorship, and how do you see a way to solve it? Because that will be also an international good solution, to have some solution how to solve the self-censorship. So maybe from your way as professionals, if you see. So maybe if we can start, and if everyone, you can give some short remarks to this too. So maybe we can start from the Professional Journalists Association and then continue. Faleminderit. Për sa i përket pyetjes së parë, aksesi në informim. Është e vërtetë që
Shqipëria ka një legjislacion të amenduar për sa i përket të drejtës për informim dhe për të informuar. Sikundër, në amendime janë përfshirë edhe nenet posaçme të cilët penalizojnë nënpunësit apo drejtuesit e administratës publike, të cilët nuk vënë në dispozicion të gazetarit informacionin e kërkuar. Por këtu ka dy probleme. E para që administrata është tinzare në shumicën e rasteve, luan me procedurat dhe justifikimet formale, pa vënë në dispozicion informacionin konkret. Praktikisht një nga vështirësitë më të mëdha që hasin reporterët kryesisht të çështjeve ekonomike, financiare dhe reporterët e kronikës, lidhet me faktin që administrata i shmanget transparencës për statistikat financiare të veprave publike, investimeve publike, apo për procedurat e ndjekura në tenderimet publike. Dhe kjo është një gjë shpesht për gjithë reporterët përkatës të redaksive. E dyta është që në shumicën e rasteve, mediat tona pothuajse e shpërfillin procedimin burokratik për kërkimin e informacionit. Dhe kjo natyrisht ndikon në cilësinë e informacionit. Përsa i përket vetë censurës, që është pyetja e dytë që zoti Vujović drejtoi, po, vetë censura është një problem shumë serioz në komunitetin e gazetarëve shqiptar. Është një problem i cili në shumicën e rasteve shndrohet në një qëndrim vetë censurues të afishuar publik. Ju sjell një rast. Para 4 muajsh ne si Unioni i Gazetarëve zhvilluam një konferencë për shtyp ku deklaronin mediat që nuk japin pagat për gazetarët dhe për punonjësit e tyre. I kishin me emra konkret. Asnjë nga mediat, përfshi dhe media publike, nuk e raportoi. Dhe ne u detyruam si Union të shfrytëzonim faqen zyrtare të Facebookut dhe të rrjeteve sociale, ta regjistronim live dhe ta transmetonim. Në jo pak raste ne jemi edhe zyrtarisht të censuruar prej mediave të vendit, natyrisht mediave më të rëndësishme, por jo të gjitha kursesi, dhe madje në 2 kanale, prej të cilave janë kombëtare, Unioni i Gazetarëve dhe personalisht ka gati 5 vjet që nuk shfaqet kur, edhe kur bëhet fjalë për çështjen sensitive për komunitetin dhe për drejtat e gazetarëve. Por, të themi të drejtën, në kushtet e sotme kur ekziston një infrastrukturë e plot, të gjitha të vërtetat apo shqetësimet që kanë gazetarët, organizatat e gazetarëve dhe komuniteti janë të publikueshme, sepse ekzistojnë alternativa të cilat janë jashtë mundësisë censuruse të mediave tradicionale. Faleminderit. Në fakt, sa i përket pyetjes parë, unë do të rrëfej një histori personale për të treguar se çfarë ndodh me mënyrën se si institucionet kanë qasje ndaj medias. Në muajin gusht të 2017-s, arrita të siguroj nga burimet e mia një letër të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, aso kohe, zoti Qako, i cili i drejtonte ministres së mbrojtjes, zonjës Mimi Kodheli. Letra në fakt ishte shqetësuese, ne quajtëm atë si alarmi më i madh që ishte dhënë në rrugë zyrtare. Në fakt, autoritetet shqiptare nuk e pranuan asnjëherë problemin e kanabizimit të vendit. Megjithatë, zoti Qako kërkonte informacion nga Ministria e Mbrojtjes lidhur me problematikën me radarët, pra ata që vëzhgonin hapësirën detare në të gjithë vendin, sepse rezultonte që në pjesën ndërmuese radarët fikeshin dhe në raste të tjera kur jepe informacion i gabuar dhe mjetet lundruese, sipas zotit Qako, pra mjetet lundruese të policisë, përfundonin duke ndjekur njëra tjetrën dhe në fakt gomonet me drogë arrinin të largoshin dhe drejt brigjeve italiane. Ishte i pari dokument zyrtar që arrita të siguroj që spari konfirmonte faktin që kanabisi ishte një problem shumë i madh për policinë dhe lufta që po bëhej për trafikimin, dhe s'dyti, fakti që kishte një problem tjetër që fikeshin radarët, çka do thotë kishte zyrtar sipas meje, të paktën në momentin e parë të Ministrisë së Mbrojtjes, të përfshirë ose të lidhur me grupet e trafikut të drogës dhe bëhej kjo gjë. Pas kësaj letre i kam drejtuar shkresë zyrtare Ministrisë së Mbrojtjes, kam arritur në 2 ditët në vijim të bëj edhe 2 kronika të tjera lidhur me një letër të dytë që ministri i Brendshëm ishte ministër teknik në fakt, zoti Demira i dërgonte po ministres së Mbrojtjes dhe kërkonte shpjegime prej saj lidhur me këtë situatë,
Dhe dokumenti i tretë që arrita të siguroj ishte një raport sekret i qendrës që monitoronte radarët, ku flitej që të paktën në 3 muajt e fundit radarët ishin fikur në 83 raste. Sot që flasim, unë akoma nuk kam një përgjigje zyrtare nga Ministria e Mbrojtjes, çfarë është bërë me këtë letër, nëse i është përgjigjur zyrtarisht zoti Qako dhe zoti Demiraj, nëse është referuar ky shqetësim i tyre në prokurori, gjithashtu nuk kam ende edhe nga prokuroria një përgjigje nëse ka një hetim penal, sepse duhet të saktësoj dhe një detaj tjetër, kur në Itali u godit një grup i fuqishëm kriminal i drejtuar nga shtetasi Mojsi Habilaj, për lidhje me cilin po hetohet edhe ish ministri i Brendshëm këtu në Shqipëri, rezultonte nga përgjimet e bëra nga autoritetet italiane që numri prej 83 herësh që ishin fikur radarët ishte interceptuar gjatë përgjimeve edhe në Itali. Këtë mund të them, është një histori tërësisht personale, janë shkresa zyrtare, interesime me telefon dhe nuk e kam ende sot një përgjigje dhe nuk di nëse ka një hetim nga ana e prokurorisë lidhur me këtë gjë. E dyta, ajo çfarë dua të vë theksin lidhet pikërisht me ndryshimet në kuadër të reformës në drejtësi. Në ligjet e reja të reformës është parashikuar prokurori dhe gjyqtari i medias, që do thotë gazetarët dhe të gjithë që janë të interesuar mund t'i drejtojnë një shkresë zyrtare prokurorit ose gjyqtarit të medias, i cili sipas parashikimeve ligjore brenda fati 10 ditor është i detyruar të jap informacion lidhur me çështjen konkrete që pyetet. Ajo çfarë konstatoj me shqetësim lidhet me faktin që në rastin më të mirë them që janë të paavë dhe në rastin më të keq janë mungese plot transparence, sepse në të gjitha përgjigjet që na vinë nga zyrat e prokurorive dhe të gjykatave, përgjigja është lidhur me pyetjen tuaj, ne nuk mundemi të japim asnjë përgjigje për shkak të sekretit hetimor. Dhe kjo nuk ndodh vetëm për ato çështje të cilat janë në hetime sipër dhe sigurisht gazetarët me përvojë e kuptojnë kur një çështje është në hetime sipër dhe nuk mund të bëhen publike të dhënat, por kjo ndodh edhe për çështjen më banale. Për shembull, i kanë drejtuar një shkresë zyrtare prokurorisë për krime të rënda për ta pyetur nëse çfarë ka ndodhur me një hetim të mëparshëm të qelur ndaj drejtueses aktuale të këtij institucioni. Dhe unë ende nuk e kam një përgjigje se ku ndodhet dosja për zonjën që e drejton sot këtë institucion. Ndërkohë sa i përket pyetjes së dytë, unë e thash që është problemi më shkatrues sot për media dhe mendoj që në pjesën ndërmuese vjen për faktin që gazetarët janë të keq paguar dhe në kufit e mbijetesës dhe s'dyti për shkak të presioneve. Presionet nuk i kuptoj domosdoshmërisht me një telefonat të pronarit, apo mënyra të tjera, por fakti që një gazetar mund të lodhet gjatë gjithë ditës ose me ditë tëra për të nxjerrë një histori të mirë dhe në fund fare shikon historinë e tij të përfunduar në fund të lajmeve pa i dhënë rëndësinë e duhur dhe duke u transmetuar mbase edhe një herë në mënyrë periferike, do të thotë që në këtë formë gazetarët e kuptojnë dhe pastaj tërhiqen dal nga dal nga mbase shumë histori të bukura. Faleminderit. Oliver, I don't have anything to add for the first point, the access on information, because the colleagues have said something. But about the second one, the censorship, I wanted to. You said you can help us. So the organization, the SEEMO, and all. Okay, can you help us to have free, independent media and financially viable? Can you help us to have an environment like that, a professional environment when the journalists can work, and can you help us to prevent the intervention of the media owners and the state to the journalists? So I see that censorship is not the problem; it's a consequence of a lot of other problems. So we cannot solve it now. We are going to solve it when other problems with our media and media market in Albania are solved. This is my opinion. Thanks, and it's of course not only an Albanian problem, it's a problem more or less today in many countries, in all countries, also in the most democratic countries in Europe, we have today more and more this self-censorship, and it's a sad thing. But only the thing is, of course, in a country like Albania, I still have the hope that maybe it's easier to solve these things, but probably not. Please.
Well, it was last year bestseller book in United States, Orwell, 1984. And it reminded me one of the pieces in these brilliant essays he wrote, that when the general atmosphere is bad, the language might suffer. And he blamed for that the corrupted political system. So who is to blame now for media in this stage? Is it the fact that media is an extension, an annex, a friend, companion, business partner of the politics? I think we are the ones who should bear the responsibility to make this question publicly, to